Si pas njoftimit të kryetarit të qendës e levizjes vetëvendosje në Prizren Artana Brashi, levizja vetëvendosje thret të gjithë qytetarët e Prizrenit që me datën 1 shtator, pra ditën e njëjtë nesër, të marrin pjesë në protestën kundër ratifikimit të marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi. Nisja nga Prizreni do të bëhet në mënyrë të organizuar, duke filluar në orën 9 nga stacioni autobusëve në Prizren, njofton qendra e levizjes vetëvendosje në Prizren.